Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos të bëni më, ja që farindoth trupi tuaj nëse hani pas orës 8 të darkës. Të gjithë kemi dëgjuar pare se nuk duhet të hash darkë pas orës 8 ose do të shtosh në peshë por metabolizmi ju nuk është të ndalon së të punuari në dark, pra ndaj qëllësi suksesi që ndron të kraporti i kalorive që konsumoni dhe atyre që dishni. Gjiste si nëse flasin për persona që duan të bien nga pesha, është mirë që të mos konsumojnë produkte të rënda gjatë darkës. Shumica e personave arrin limitin e kalorive ditore brënda darkës, Dhe prandaj këshillohet që të mos konsumojnë ushqime gjatë darkës. Por nëse ju e keni llogaritur që sasia e kalorive ditore ta konsumoni në një orar më të zgjatur, këtu nuk ka asnjë problem në lidhje me rënien nga pesha. Duke thënë se është e nevojshme që të vini re se çfarë konsumoni para orës 8 të, të darkës. Nëse i keni të kaluar me ndonjë një vak të plot, apo nuk keni e cër e shumë për të djegur disa kalori, është më e mira që të mos bëni më katë, si dhe është më e mira që të qëndroni largë karbohidrateve pasi ato këthehen në glikogen. Mund të dish kalori gjatë gjumit, për mes një procesit të komplikuar, mëlqia përdor glikogenin, për të reguluar nivellet e sheqerit. Por kjo substancë prodohet me shumic, fillon dhe grumbullohet si masë dhe amore në trup. Pra nëse keni uri gjatë natës, keni kujdes me ushqimin që zgjitni për të ngrën. Zgjitni fruta ose perime dhe që ndroni largë në bëlsirave, apo ushqimeve me indyrë. Një këshill për ju, Provoni të konsumoni një filxhan me çaj që të thues, siç është kamomili, dafina apo sherebela. Hani një darkë të plot. Siguroni që të konsumoni një vakt sa më të plot që do të largoj nevojën për të ngrën pas saj. Këshillohet që të qëndroni larg ushqimeve me karbohidrate dhe yndyrna të plota. Pini shumë ujë dhe pastaj mbylleni ditën me një filxhan me çajin tuaj të preferuar. Lani dhëmbët para se të flini. Jo vetëm për higjienën dhe për përkujdesjen e dhëmbëve, por edhe si një mekanizëm që ju ndërpret urinë. Njësoj si qam qakëzdi edhe pasta e dhëmbëve kryon, ndjesin e ngopjes dhe ju heq mëndjen nga ushqimi. Njësoj si qam qakëzdi edhe pasta e dhëmbëve, kryon djestin e ngopjes dhe ju heq mëndjen nga ushqimi. Flini në një orar të përshtatshëm. Do një herë ku rini zhuar deri në orët e vona, mund të bini pre e ngrënjes së pa menduar. Pra ju thjesht hani se nuk e një të bëni, ose thjesht jeni të mërzitur. Kur është koha e dur për të ngrën darkë? Me siguri keni dëgjuar që darka gjatë natës është rruga e sigurt, drejt shtimit në pesh. Por, pavarësisht këtyre këshillave kur vjen puna të këtë ngrënit, gjërat nuk janë kur bardh zdi. Në të vërtet, ngrënja e disa ushqimeve të caktuara gjatë natës, mund të përshpejtoj rritin e objektivitetit për një pesh ideale. Njërësit janë më pak aktiv gjatë natës që do të thotë, do të thotë se djegin më pak kalorit. Por nga anë atjetër, darka është periuda kur njërsit kanë më shumë gjasat të konsumojnë kaloritë të panevojshme. Këtu do t'ju mësojmë disa strategji të cilat janë surprizuese dhe do t'ju ndimojnë, jo vetëm të humbisni në peshë, por edhe të performoni më mirë në palester. Mos konsumoni ushqime me përmbajtet të lartë glicemie, që të mbani në kontrol nivelin e sheqerit në gjak. Nis janë bare ditës në të vërtet njës që në mbrëmje. Studimet kanë sa jo të reguar se ajo të shfar hani në dark mund të ndikoj në kundër përgjigjet e trupit ndaj ushqimit që do të hani të nesërme në mëngjes. Optimizmi i sheqerit në gjak është i rëndësishëm jo vetëm për të përmirësuar rënjën në peshë, por edhe përmirë qënjen në përgjisti, mba një nivelin e sheqerit në gjak nën në kontrol, ose duke kombinuar ushqime me nivel të ullët glicemije, si që janë thjerëzat, fastullet e zeza, patate të ëmbla, ose gjoksin e pulës dhe salmonin. Jo të gjitha karbohidratet të shëndoshin, aktiviteti fizik ka një ndikim të pak undërshtu e shumë në proceset e trupit dhe në metabolizëm, Kur ushtroheni, trupin ndryshon mënyrën se si përpunon në ushqimin. Këto ushqime i qojnë ushqyësit aty ku nevojiten me të vërtet. Për shëmbu, pas tërvitjes, muskujt për thithin, më shumë karbohidrate. Mos i shmangni karbohidratet pas aktivitetit fizik, sepse është shumë vonë. Hani karbohidrate si patate të ëmbla dhe banane për të fornjezuar muskujt dhe energjinë. Karbohidratet në mbrëmje mbajnë në urinë në kontrol Një studimi kove të fundit të zbuloj së ngrënja karbohidrateve në mbrëmje ose në dark Ndimon në mbajtë në kontrol të oreksi gjatë ditës Gjetjet e studimit të reguan se njërësi që konsumojnë shumicën e karbohidrateve në dark Përjetonin ndryshime hormonale që paksonin urin Aftësia për të kontroluar urin është një strategi kryesore për një rënjë në peshtë të sukseshme. Konsumoni bulmet si kos, qumësht, por edhe buk me dritra të plota, pa koriz ose makarona. Proteinat në dark në dimojnë muskujt. Ngronje strategike për para fjetjes mund të optimizoj për pjeket e muskujve. Sportistët konsumojnë vakte të pastura me proteina si qomshti, djath, kos dhe pluhur proteinash, për paras të të flenë për të ndimuar muskuj të jenë më të fort, kur është kohaj duhur, gjë e kryesori që duhet të dini, më mirë të më shkoni me njëherë në shtrat pas ngërënjës të darkës, darka duhet konsumuar të pak të ndyor për paras të të shkoni në shtrat, krasuar me ata që flenë me njëherë pas darkës, ata që flenë dy ose më shumor, pas në ngrën darkës, kanë pësuar një reduktim për 20% në reziku e shfaqës e qelizave të dëmshme. Një ullje në gjash me reziku të së mundjeve të këqia u vërrejt edhe të pjekës marsit që kishin konsumuar dark para orës 21, në krasim e ngrënjën e darkës nga ora 22. Ushqimet që mund të hani në darkë dhe ju ndimojnë të bini në peshë. Gjithë është besuar se ngronja pas orës 7 nga darso metabolismin, promovon akumulimin e indyrës në zonën e barkut, dhe ndonë se këto kanë të njarë të jenë të vërteta dhe nga ekspertët e shëndetit dhe dietologët, ne endë vazhdojmë të hamë pa u shqetësuar për orën. Një tas me drithra është i letë për të tretur dhe ju jepë më pak se 200 kalori. Shtoni pak qumë është për të stimuluar hormonin e tryptofani dhe proteina. Kos pa indyr Kosti mund të ndimuaj për të që të stuar stomakun tuaj, kështu që ju nuk rezdikoni të zgjoheni me urth ose dispepsi. Mish i bardh gjel deti, është i varfër në indyr dhe i pasur në proteinat të cilësit së lartë. Mol me gjalp kikiriku Molët kanë shumë fibra dhe proteinat e gjalpit të kikirikut nuk do t'ju arëndojnë stomakun. Karota Super ushqyese dhe burimi mirë i vitaminave dhe mineraleve ushqyese. Një banane Jo vetëm që janë të pasura me fibra dhe triptofan, bananet janë të njohura gjithashtu për efektet kurative të sistemi tretës. Pra këto janë ushime që ju mund t'i konsumoni në dark, pa pasur frikën se mund të shtoni në peshë. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.